Një shtetasi I Kosovës pranoi sot fajësinë lidhur me akuzat se ka hyrë në sistemin kompjuterik të një kompanie amerikane dhe ka vjedhur informacione personale të ushtarakëve amerikan duke u akaluar të dhënat grupit ISIS. Ai u arrestua nga policia në Malajzi në tetor të vitit të kaluar në bazë të një urdhri arresti të lëshuar nga autoritetet amerikane. Kolegu ynë Ilir Ekonomi ndodhet përpara gjykatës federale në Alexandria, pranë Washingtonit, ku u zhvillua sot të seanca. Ilir, me sa kuptojmë nga shtetasi nga Kosova Ardit Ferizi, I pranoi akuzat, çfarë konkretisht përfshin akuzat ndaj tij? Po, akuza më rënd natyrisht është akuza për terrorizëm dhe në mënyrë më specifike është akuza për mbështetje të terrorizmit. Një akuzë tjetër që ai pranoi ishte akuza për vjedhje identitetit, sepse si shtatë dhe ju bëhet fjalë për vjedhjen e identiteteve, pasuardeve, numrat telefonit, e-mailave të më shumë se 1350 ushtarakëve amerikan, të cilat ishin depozituar në këtë sistem kompjuterik që ju përmendët. Pra, vendimi I avokatit bashkë me të pandehurin ishte që të ndryshonin, të pranonin akuzat, të cilat ai në fillim nuk I kishte pranuar, pra në muajin janar, kur doli për herë të parë para gjykatës. Dhe nëse ai nuk do t'i pranonte akuzat dhe do të shpallej fajtor, atëherë këto do të shoqëroheshin me një afat burgimi për 35 vjet. Arben? Ilir, ky është rasti I parë me sa dim I terrorizmit kibernetik nga ana e shtetit islamik, apo jo? Po, pikërisht është një rast mjaft I veçantë, do të thosha, pra kur dikush vjet të dhëna për ushtarak amerikan dhe ja kalon ato ISIS-it, në këtë rast bëhesh fjalë për më shumë se, siç thash, 1350 ushtarak, të cilëve u vodhën të dhënat, është një rast klasik terrorizmi, siç e tregon edhe vetë akuza. Ngjarja ka ndodhur në Malajzi, ai ishte atje vitin e kaluar ku studionte për kompjuterik dhe aty pastaj vodhi ato të dhënat nga muaji qershor deri në gusht vitit 2015 dhe këto të dhëna ja kaloi pastaj shtetit islamik I cili publikoi ato në Twitter me anë të një dokumenti. Deri tani nuk dihet nëse dikush është dëmtuar si rezultati publikimit të këtyre të dhënave, pra dikush nga këta ushtarak amerikan, siç përmendëm. Por Arben, qeveria amerikane I merr këto akuza shumë seriozisht. Edhe pikërisht për këtë arsye FBI-a u interesua dhe Ferizi u ekstradua në Shtetet e Bashkuara dhe në muajin janar doli përpara gjykatës federale këtu në Virginia. Arben, çfarë pritet në të ardhmen? Kur pritet të zhvillohet të gjyqi ndaj tij? Gjykatësia Leoni Brinkema, gjykatësia federale, njoftoi se gjyqi për të dhënë dënimin tani do të zhvillohet në 16 shtator të këtij viti dhe pritet që dënimi të jetë më I lehtë se sa maksimumi prej 35 vjetësh, për arsye se u arrit një marrëveshje mes avokatëve të zotit të Harizit dhe Ferizit dhe gjykatës. Kështu që dënimi pritet që të jetë më I lehtë se aq. Për shembull, akuzat për terrorizëm tani mund të kapin një maksimum prej 20 vjetësh, ndërsa akuza tjetër për vjedhje identiteti prej 5 vjetësh, pra dënimi që pritet duhet të jetë maksimumi, duhet të ishte 25 vjet. Pra le të presim dhe të shikojmë se çfarë do të ndodhë në seancën e 16 shtatorit, Arben. Faleminderit Ilir, ishte kolegu Ilir Ekonomi para ndërtesës së gjykatës së Aleksandrias këtu në shtetin e Virginias.